Mungesa e fondeve është shkaku pse banorët e disa prej zonave të kryeqytetit vuajnë për ujë. Rrugëzidhja vetme mbetet investimi për ndërtimin e një impianti të ri. Sipas drejtorit inxhinierik të ujësisë së kanalizimeve të Tiranës, Ferdinand Petrela, është ky investimi i cili do japi fund problemit të banorëve të Mistomames dhe Ysberishtit, por ka një kost të lartë dhe të papërballueshme nga UKT-ja. Ndërtimi i një impianti shtesë dhe ndërtimi i linjës nga dyja hidroteknike për të marrë dhe 30 milion metra kub ujë që janë rezerva akoma të papërpunuar në liqenë e Buvillës, atëherë kjo zonë mund të fillojë të çlirohet dhe ka burim të sigurt. Është një miratim që ka marr, okay, po që kërkon dhe para dhe investim. Është një projekt 20 vjeçar. Ne përballojmë pjesën më të madhe me të ardhurat tona, mos të pjesën më të madhe, po 100%. Me të ardhurat që kemi, përballojmë gjithë investimin. Nëse kemi nga buxheti i shtetit, marrim pas filloj. Por drejtori Petrela jep një shpresë se brenda një viti ky problem do arrijë të zgjidhet duke kërkuar nga qeveria e re të jap fondet e duhura për mbylljen e kësaj çështjeje. Gjithë fusha e Mistomames, komplet fusha e Mistomames nga Besimalla, që është rrugica e fundit hyrje të kombinatit, domethënë të kombinatit ku fillojnë pallatet. Me rrugën tre dëshmorë kompletohet e gjitha me sistem rreti. Brenda vitit besoj se. Unë them brenda vitit ne ata do ta ndjejnë furnizimin me ujë. Furnizimin me ujë, ata do ta ndjejnë mbas kalimit të thatësirës. Jemi realist. Ndërkohë banorët e kryeqytetit, të cilët thahen për ujë, duhet që deri atëre ta mundsojnë atë përmes blerjes.